Pra ma tim jem shumë dërë. Dhe së përpora isha shku unë, se mi qua djavë. Ishkon ndër, ha? Ishkon ndër ishala realizushme. Oshtë mirë më armatus, po tja shtetë jenë shumë përpora. Shumë. Oshtë nuk ka budget për asisane më morë. Do të më morë me dialog, me regullu qatë qeshtje, se pra ma tim jem shumë dërë. A ishtë doshtë përse këja më armatus edhe me tonke, helikoptere? Po është doshtë, po s'ke mundësi, është doshtë, mundësia më varë, për mundësi së krejtë. Në rast lufte me Serbinë, a ishtë doshtë më mobilizu krejtë mushat në bitë 18 vjetë? Po normal dohet, dohet më mobilizu, se është qeshtje, qeshtje shumë është komtare, qeshtje edhe nese, po nuk besoj që do të vjetë qashtë të kuas. E jo, a ishtë mobilizu, a kështë dojë? Po ma mërë menja si ku, kur të është puna për adhej, besoj që isha dojë. A e kështë dërgu fëmin të anë FSK? Nuk e di. Se? Nuk e di. Nuk e di, nëse është te për i rishë, 18 vjetë është problem. Nëse kështë qënë mu është ma modhe, se 18 vjetëqarë është shumë problem, se nuk di asë morujtë, nuk di nësë shumë mundet me kon keqë. Vetë kështë i dalë fëmin ju? Fëmin së besej në të mu është, me koma i malë po, në të mu është ju. Qështë e komentan armatosjën e FSK-së? Ue, mira, konë më të jo dufta e për më po. Jo sa të vëna, më për më duke të vënë. Që duke më armatosjën me të maheret. A, ishtë dosh më armatus edhe me helikoptera, tonke? Me të në më lohi, me krejtë qka i ka një shtetë për rrethët dufte në nami posë. Në rast lufte me Serbinë? Pa. A duhet më mobilizu krejtë atë atritë një mushën 18 veqore? Unë isha shku para dëtrive, vete, për tjetër ka nuk nasë, vetë për veti. Dhe së përpora isha shku unë, se mi qua djavin. Se? Se unë ditë qka këtë atritë zinë kurgjë. Qaj është me kjetë qatë mund. Regull është ajo krejtë. Ku me marë më armatosë, sa më mirë, sa më shumë. Apo më tregojnë që ashtë doshtë FSK ja më armatosë dhe me helikopterë, e me tonke? Ishkon ndër, ha? Ishkon ndër ishala realizushme. Kur me ndonë që mundet më realizu kjo ndër? Po mundet më realizu, veç këto ma shumë mungon organizimi se që mungon mjetet. Së organizimi? Por mungon organizimi se shkon pare të kasë duhet heqë. Në rast të një konflikti me Serbinë, a ishtë doshtë që mu mobilizu kritë mushat në bitë 18 vjeqë? Jo, ishtë dashtë për para më mobilizu, jo marë kur vjen të konflikti a i kuptuat që duhet më mobilizu, dartën. A kështë luftu të? Po. Mija jotë? Nuk di. Shumë mirë. Kam knaqësin edhe respektin e tyne. Pej, adem, ja shohet vitin e 92, 7, 92, kom të gju pre emrin e ti, një kështë vjen keqarë e që të kun njëftë. Pra në kom respekt për familjen e tine edhe për këtë se kënë qëtë për armatim të ronë. A ishtë doshtë FSK-ja më armatu edhe me tenke, me helikoptera? Po, gjithë që te. Në rast e një konflikti me Serbinë, a ishtë doshtë më mobilizu mushat në bitë 18 vjeqore? Po, duhet me luftu njeri për vendin e vetë, edhe nuk duhet me ikë edhe me qu vendin e vetë. Shukrës të që shpëndodhë, nuk është të foj i Albin Kurtit, po është i qeverive të kalume edhe sëtmet që si prekrojnë gjeneratën e rej për menajt vend vetin. Ka pun, këtu, në Kosovë, po shko që të trusit pensionari dhe të kryin të tërë që nuk paguen të gjeneratat reja.